Përndër të 20 vjetorit themelimit të UBT-s, ne si Fakulteti Shkencave të Sportit dhe Lëvizjes, kemi organizu disa njësër aktivitetesh sportive. Një ndërta është futsal, turneu i futsalit për studentët e UBT-s. Gjithashtu pjesëmarrje ka pas edhe një, prej një ekipe nga stafi i UBT-s. Qëllimi i organizimit të këtyre aktiviteteve është, si që thashe dhe më heret, për me shënu, për me begatu shënimin e 20 vjetorit themelimit të UBT-s, po gjithashtu edhe për me promovu sportin për brenda UBT-s si kolegë mjaft i madh që jemi në Kosovë. Në këtë turnir marrin pjesë gjithsej 36 ekipe, kryesisht janë studentët të gjitha drejtimeve nga kolegji UBT. Pjesëmarrja është masive, qëllimi i këtij turniri është për shembull për me masivizu sportin, në mënyrë që me ik jetës pasive, jetës inaktive, e cila po sjell dita me ditë smundje. Prandaj po e shohim që edhe Covidi po bën veten, po ne përmes aktiviteteve të mundemi me bo një imunitet pak më të fort tek terin për shkak se po mungon aktiviteti tek terin. Unë e pash sot shumë sportistat mirë, këta sportistat dojnë për kraje, me imbështet dhe kryesisht për shemë mu marrë me talenta, sepse në UBT përveç që kemi studentet daluar, kemi njëkosisht edhe sportista shumë të daluar. Organizimi për momentin në drejt tash i ka shku shumë mirë, mirë perfekcionume. Faleminderit prej fakultetit që e kanë marrë këtë iniciativë. Spoku në Arinia, du me thonë, me post një diçka shumë interesante. Faleminderit shumë prej fakultetit. Për momentin po duket shumë mirë, po më pëlqen. Referimi është okay, lejtarët janë në rregull. Ka diçka aty në incidenta këtu, po çto i ka futbolli. Përveç turneut në futsal që organizohet për nder të 20 vjetorit, ne kemi organizuar një turnej në ping pong, gjithashtu për studentët e fakultetit tonë, po gjithashtu dhe një javën arshme kemi një eveniment tjetër, një sports hub, i cili do organizohet për brenda UBT-s. Sot po mbahet turneu i ping-pongut për nder të 20 vjetorit të themelimit të kolegjit UBT. Është turneu i pari i këtij lloji pas atij të futbollit që është kryer dje me sukses. Ka pas interesim të madh rreth pjesëmarrjes në këtë turne. Është bërë paraqitja e lojtarëve me kohë dhe shorte shtoreç. Kështu që sot kemi një atmosferë të këndshme sportive, sidomos për ping-pongun. Marrin pjesë 48 lojtarë, të gjithë pra studentë të kolegjit UBT. Çka vlen të përmendet është edhe kemi angazhuar gjyqtarët nga Federata e Ping-Pongut e Kosovës, mesin e tyre është një gjyqtar ndërkombëtar dhe gjyqtar tjerë kombëtar. Mesin e gjyqtarëve kombëtar vlen të përmendet edhe pjesëmarrja e lindas dhe qirit, e cila njerit është edhe lojtarja numër 1 në Kosovë, pra është renditur në vendin e parë. Përshëndetje, unë jam Anila Shala, studente vitit parë të psikologjisë në UBT dhe tash pjesëmarrëse në turneun organizuar për ndërtesën 20 vjetorit të UBT-s në turneun e ping-pongut për të kryer me benefite shumë të mëdha, edhe që sill edhe për shën një knaqësi shumë të madhe. Është me të vërtet një knaqësi e madhe që jem sot pjesëmarrëse në këtë turne dhe që përmbahet këtë turne, për shkak se rëndësia e sportit, e sidomos edhe promovimi i sportit të ping-pongut, ka shumë rëndësi të madhe qoftë për neve si student, qoftë për universitetin ton, por edhe për vendin ton në përgjithësi. E pasi sot jo me vetë një famën që marë pjesë në turneun e ping-pongut, ju bëja apel gjitha vajzave të UBT-s të marrin pjesë në vitin tjetër edhe të promovojnë gjatë kësaj kohë sportin e ping-pongut, për shkak se do ja vlenë.